jeni me lajmet e mesnatës tu në Top Channel, ku ndër zhvillimet më kryesore do të ndiqni. Kryeministri Edi Rama tregoi nga New Yorku për takimet me presidentin Trump dhe kryeministrin e Greqisë Mitsotakis, si edhe për Schengenin ballkanik mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë. Po ashtu ai foli për reformën zgjedhore. Rama tha se prioriteti janë ndryshimet ligjore sipas rekomandimeve të OSBE-Odirit, por nuk pranon propozimin e Partisë Demokratike për një strukturë ndërkombëtare për reformën zgjedhore. Ndërkohë, tryeza organizuar nga OSBE këtu në Tiranë për reformën zgjedhore dështoi të arrinte një konsensus për shkak se përfaqësuesi i Partisë Demokratike u largua dhe kërkesa e tij për krijimin e një komisioni tjetër ekstraparlamentar zemëroi opozitën e re, e cila iku nga takimi. Ambasadori i OSBE-s, organizatori i takimit, tha se nuk ishte i lumtur nga ky veprim. Në Kosovë nisi zyrtarisht fushata 10 ditore për zgjedhjet parlamentare të 6 shtetorit. Kandidatët për kryeministër bën edhe premtimet e para dhe kërkuan votën e zgjedhësve, ndërkohë ra në sy se ndryshe nga zgjedhjet e mëparshme askush nuk e përmendi liberalizimin e vizave. Konfirmohet biseda e Donald Trump dhe e presidentit të Ukrainës, të cilit shefi i Shtëpisë së Bardhë kërkon të hetojë kandidatin demokrat për president Joe Biden, nëse ka ndërhyrë për të mbyllur çështjen për një kompani që kishte punësuar djalin e tij. Për këtë histori, demokratët amerikanë kanë nisur procedurat për shkarkimin e presidentit. Kryeministri Edi Rama tregoi nga New Yorku për takimet me presidentin Trump dhe kryeministrin e Greqisë Mitsotakis, si edhe Schengenin ballkanik mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Po ashtu ai foli edhe për reformën zgjedhore. Zoti Rama tha se prioriteti janë ndryshimet ligjore sipas rekomandimeve të OSBE-Odirit, por nuk pranon propozimin e Partisë Demokratike për një strukturë ndërkombëtare për reformën zgjedhore. Edi Rama foli për takimin e shkurtër me presidentin Trump gjatë asamblesë së përgjithshme të OKB-s në New York. Patëm një bisedë të shkurtër, sepse i tillë është formati, por të këndshme dhe të mjaftueshme për të kuptuar se marrëdhëniet janë të shkëlqyera dhe natyrisht edhe inkurajuese, sepse të dëgjosh nga goja vetë presidentit që Albania is doing pretty good, është kënaqësi. Po ashtu ai tregoi edhe takimin e parë me kryeministrin e Greqisë Kyriako Mitsotakis. Ishte takimi i parë, një prezantim miqësor. Është e qartë se ka një vullnet pozitiv nga të dyja palët për të çuar përpara një proces të nisur, të diskutimit të hapur dhe të zgjidhjes disa çështjeve të vjetra dhe të mbartura. Ashtu si kundër ka edhe një dëshirë të përbashkët për të hedhur hapa të rëndësishëm në bashkëpunimin bilateral në çdo plan, e padyshim edhe në planin ekonomik. Rama foli për takimin me presidentin e Serbisë Vučić dhe Schengenin e vogël ballkanik. Kemi rënë dakord që të takohemi së shpejti për të diskutuar mbi një hap të rëndësishëm, bashkëpunimi mes treja vendeve që nuk është absolutisht përjashtues për vendet tjera. Kryeministri tha se duhet përshpejtohet procesi i reformës zgjedhore bazuar në rekomandimet e OSBE-Odirit. Prioriteteve është kalimi i të gjitha ndryshimeve në ligjin zgjedhor që kanë brenda të gjitha rekomandimet e OSBE-Odirit. Për këtë do duhet harmonizim patjetër edhe me OSBE-Odirin dhe me partnerët, ndërkohë që strukturë ndërkombëtare, ndërmjetës ndërkombëtar dhe përkthyes në gjuhë huaj për të marrë vesh me shqiptarëve, unë për veten time nuk kam për të pranuar asnjëherë. Rama thot se është një po nga Gjermania për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe se kushtet i bëjnë mirë vendit. Ndërkohë, tryeza organizuar nga OSBE për reformën zgjedhore dje në Tiranë dështoi të arrinte një konsensus për shkak se përfaqësuesi i Partisë Demokratike u largua dhe kërkesa e tij për krijimin e një komisioni tjetër ekstraparlamentar zemëroi opozitën e re, e cila iku nga takimi. Ambasadori i OSBE-s, organizatori i këtij takimi, tha se nuk ishte i lumtur nga ky veprim. Detajet i sjell Muhamet Veliu.
Supozohet të ishte një konferencë nga ku do të mbidheshin propozime konkrete për reformën zgjedhore, por kjo konferencë u dominua nga debate të forta politike. Shpresa dhe besimi e ambasadorit të OSBE-s Bernd Borchardt nga pjesëmarrja e opozitës jashtëparlamentare u shua shpejt, pasi përfaqësuesi i Partisë Demokratike Ivi Kaso e kishte gati propozimin që azjesonte nga ky proces opozitën e re parlamentare. Opozitë e Bashkuar propozon që procesi të drejtohet nga një strukturë e përbërë nga përfaqësues të organizmave ndërkombëtar, si OSBE, ODIHR, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një përfaqësues i parlamentit monopartiak dhe një përfaqësues i opozitës së bashkuar. Zoti Kaso ishte i pari që u largua nga Trueza pa dhënë shpjegime, ndërsa majoranca përmes Damian Gjiknurit ja shtriu edhe një herë dorën e bashkëpunimit. Ajo çka duam është që gjithëpërfshira të jetë shpirti dhe motoja e vërtet e këtij komisioni të reformës zgjedhore apo e gjithë tavolinës përtej komisionit të reformës zgjedhore. Përmes Rudina Ajdarit, opozita e re kërkoi reformimin e thellë të sistemit, por nën kryetari i kuvendit, Muslim Urrizi, udhëhoqi revoltën e opozitës së re, e cila u ndje marginalizuar në tryezë dhe u largua. Por nuk mundet që si deputet kuvendit të Shqipërisë të na anashkaloj çdo individ që nuk e ka këtë tagër dhe nuk e ka këtë votë nga kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Ju falenderoj. Argumentat e largimit i dha Ralf Gjoni. Ne nuk mund të bëhemi fasad e një tryeze e cila kthehet në një tryezë me 3 bashkëkryetar. Për të na delegitimuar ne si deputet të kuvendit të Shqipërisë. Miss Ambassador, are you disappointed? Top Channel e pyet ambasadorin e OSBE-s Bernd Borchardt nëse ai ishte i zgënjur nga ajo çfarë ndodhi. Çfarë do të thotë i zgënjur? Jemi në një situatë të vështirë dhe duhet të bëjmë hapa të vegjël para. Sigurisht që nuk jam i lumtur. Njerëzit po humbasin mundësitë që u ofrohen. Donim që njerëzit të qëndronin dhe të dëgjonin ç'kishin për të thënë ata që kemi sjell këtu. Ambasadori Borchardt nuk u pajtua me propozimin e Partisë Demokratike, që reformën zgjedhore ta drejtojnë ndërkombëtarët. Nuk e qeverisim ne këtë vend. Ne nuk jemi këtu të zgjedhur nga ju, por ne sigurisht e mbështesim vendin. Njëherësh me nisjen e tryezës organizuar nga OSBE-ja, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha doli para gazetarëve duke folur për reformën zgjedhore dhe duke akuzuar Edi Ramën. Zoti Basha tha se kryeministri kishte refuzuar një ofertë ndërkombëtare për zgjidhjen e krizës. Pak minuta më pas doli edhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi. Struktura ekstraparlamentare e propozuar në tryezën e reformës zgjedhore është kusht për opozitën jashtëparlamentare që ajo të bëhet pjesë e punës për ndryshimin e kodit elektoral. Ka një opozit vendis, ka 2 opozita. Ka një opozit, një parlament monist, jashtëquajturi komision parlamentar për reformën zgjedhore nuk e ka legitimitetin. Por formula e re nuk ka vend për opozitarët e rinj, të cilët kërcënuan me forcën e kartonave nëse përjashtohen nga partitë e mëdha. Po pse votat e kriminalëve në parlamentin e kaluar që ngritën duart për reformën drejtësi, si erdhën? Bëjmë naivin tani. Prandaj kemi kërkuar rolin e komunitetit ndërkombëtar. Ekspertët e opozitës jashtëparlamentare braktisën shumë shpejt tryezën, një arsye sepse e kishte Monika Kryemadhi, kryetare e LSI-s. Mund të ketë qenë një moment emocionaliti, sepse ne si tryezë opozitës vendosëm që do të marrim pjesë vetëm në seancën e parë. Hapi i parë u hodh, palët u ulën në tryezë edhe pse në nivel teknik. Pyetja tashmë është nëse do të kemi një tryezë në nivel politik. Bëja në këtë pyetje kryeministrit. Pse ka refuzuar ofertën e faktorit ndërkombëtar për zgjidhjen e krizës? Ulja për herë të parë me socialistët ka sjellë një ndryshim në artikulimin e Bashës. Kur u pyet nëse në platformën antikriz është shkruar Rama ik, ai foli vetëm për reflektim. Ai dhe Partia Socialiste duhet të reflektojnë për përgjegjësinë e thellë që kanë për këtë krizë. Vendimi i CDU-CSU-s për negociatat nuk kaloi pa vëmendjen e kryedemokratit, i cili fajsoi Ramën për shtimin e kushteve ndaj Shqipërisë, duke e vlerësuar si dështim personal të kryeministrit. 9 kushtet dhe zgjidhja e krizës së rëndë politike janë detyrat e shtëpisë, është udhërrëfyesi për Shqipërinë. Dhe grupet parlamentare të CDU-CSU-s dhe SPD-s e miratuan më në fund rezolutën për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Sot kjo rezolut votohet nga Bundestagu gjerman, 9 kushte janë vendosur Shqipërisë për të plotësuar në 2 etapa, po sa kohë kërkojnë ato që të realizohen. 2 kushtet e para janë tërësisht të mundshme që të plotësohen para dhjetorit. Ndjekim analizën e përgatitur nga Muhamet Veliu. Të njëjtën, Bundestagu merr një vendim përfundimtar
Por përsa kohë këto 9 kushte gjermane mund plotësohen, 2 nga këto kushte duhet plotësohen para hapjes bisedimeve dhe pjesa tjetër me nisjen e kapitullit të parë. Top Channel analizon faktorët dhe mundësitë reale për fshi kohën se kur mund përmbushen ato. Funksionimi i gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese janë në krye të këtyre kërkesave. Gjykata kushtetuese pritet të ngrihet brenda këtij viti me 4 anëtar, fakt që pohoi edhe më herët kreu KED Ardian Dvorani. Ngritja e gjykatës së lartë sipas pritshmërive mund të ngrihet deri në fund të dhjetorit. Miratimi i reformës zgjedhore është kushti më i vështirë ndër 9 kushtet e vendosura. Testi i parë për ta vendosur reformën në shinat e duhura në konferencën e OSBE-s dështoi me sukses. Një gjetje gjuhë e përbashkët mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste për ndryshimet në kod do të hasin rezistencë deri në miratimin në parlament ku duan votat e opozitës së re. Deputetët gjermanë kërkojnë Shqipërisë ndjekje penale të gjykatësve dhe prokurorëve që nuk kanë kaluar provimin e vettingut. Kjo mbetet e pa parashikueshme në terma kohor, pasi do t'jetë SPAK që do të hetoj dhe procedoj mëkatarët e drejtësisë që mbeten në rrjetën e vettingut. I 5 kush kërkon ndjekje penale të akuzuarve për shitblerjen e zgjedhjeve. Janë aktive 2 hetime të njohura si dosja Shijaku dhe dosja Dibrës, të cilat nuk kanë përfunduar ende. Vajtja e dosjeve në gjykatë dhe vendimi për të akuzuarit do të shënojë plotësimin e këtij kushti, si dhe ngritja e mundshme e akuzave për krime zgjedhore para dhe pas 30 qershorit. Gjermanët kërkojnë gjithashtu vënien në punë të prokurorisë speciale për luftimin e korrupsionit SPAK. Ngritja e SPAK varet nga procesi vettingut, të cilin nuk e kanë përmbyllur ende 5 prokuror që janë listuar për të bërë pjesë e kësaj strukture. Megjithatë, sipas kreut të KLP Gent Ibrahimi, kjo strukturë pritet të ngrihet deri në dhjetor. Rezultatet në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar përfshirë edhe kapjen dhe ndjekjen penale të personave kyç të krimit. Të ashtu quajturve, peshë të mëdhenj, është një tjetër kusht. Dënimi i ish-ministrit të punëve të brendshme Sajmir Tahiri për shpërdorim detyre nga gjykata krimeve të rënda dhe vënien në hetim e ish-kryeprokurorit Adriatik Llalla duhen parë nëse do të vlerësohen si hapat e parë për këtë kusht. I 8 kusht lidhet me sqarimin përfundimtar me vendim të gjykatës kushtetuese të ligjshmërisë së zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019. Për aq kohë sa nuk është krijuar gjykata kushtetuese dhe kushti i 9 dhe i fundit gjerman për parimin në reformën e administratës publike. Kjo lidhet tërësisht me vullnetin politik të kësaj qeverie për të vijuar procesin e meritokracisë në administrat, larg të konsideruarit të administratës si një mundësi shpërblimi ndaj militantëve. Në garën për prokuror të përgjithshëm mbetën vetëm 3 kandidatë, Arta Marku, Fatjona Memçaj dhe Olsian Çela janë kualifikuar për të vijuar më tej, ndërsa u skualifikua Lulzim Alushaj, i cili sipas Këshillit të Lartë të Prokurorisë nuk plotësonte kushtin e eksperiencës si jurist. Detajet i sjell Anila Hoxha. Gati 7 muaj nga çelja e garës për karrigen e kreut të akuzës, Këshilli i Lartë i Prokurorisë u dha certifikatën për të vazhduar më tej garën për postin e prokurorit të përgjithshëm vetëm 3 kandidatëve. Të 3 ata shok klase në magjistraturë e pavarësisht kësaj rival të fortë kundër njëri tjetrit. Por ky vendim i KLP-s që konsideroi të plota kriteret për të vazhduar konkurimin më tej, prokurorët Arta Marku, Fatjona Memçaj dhe Olsian Çela nuk është i formës së prerë. Antarët e KLP-s do të qëndrojnë në pritje gjatë 3 ditëve të ardhshme për të parë nëse Lulzim Alushaj, pretendenti i 4 i skualifikuar në këtë mbledhje, do të apelojë apo jo verdiktin që e nxori nga loja. Ndonsa antarët ju shmangën kamerave pas vendimarrjes, KLP deklaron përmes zyrës së shtypit se Alushaj nuk plotësonte kushtin e 15 viteve përvojë pune si juristi spikatur. Nëse Alushaj i apelon vendimin e KLP-s, atëherë gjithçka më tej varet nga gjykata administrative e apelit. Në të kundërt, 10 ditë pas kësaj kohe, Këshilli duhet thras për të pyetur 3 pretendentët e mbetur, të cilët gjatë seancës dëgjimore duhet të tregojnë se cili është vizioni i tyre për të marrë timonin e prokurorisë së përgjithshme, por gjithashtu të ilustrojnë se çfarë aftësish kanë patur ata për të hetuar dosjet, cili është profili i tyre në shoqëri dhe çfarë titujsh akademik mbajnë. Pas kësaj, KLP do të rendisë për 3 vende, nga më i miri deri tek më pak i miri, një listë që më tej dorëzohet parlamentit. Me këto llogari bazuar në ligj, sidoqoftë ngjan se edhe pak kohë duhet pritur, përderisa edhe kreu i KLP-s parashikon se së shpejti prokurori i përgjithshëm do të jetë një provim për parlamentin. Besoj që Këshilli brenda tetorit do të dërgojë në parlament listën me kandidatë të renditur sipas meritës së tyre, për të hapur pastaj rrugën procedurës parlamentare.
Në plazhin e Durrësit një pallat shumëkatësh është dëmtuar aq rënd nga tërmeti sa është shpallur i pabanueshëm dhe të gjithë që jetonin aty janë nxjerr jashtë. Pallati ka çarje të thella pothuajse në të gjithë anët e tij sipas ekspertëve. Pallati është i rrezikshëm, detajet i sillan Dibora. Pallati pasmeje i cili ndodhet në zonën e plazhit në Durrës është shpallur i pabanueshëm për shkak të dëmtimeve që pësoi nga tërmeti së shtunës. Pallatit janë vendosur shiritat dhe një pjesë e 15 familjeve të përhershme që jetojnë këtu janë vendosur në shtëpitë e pushimit të qeverisë në zonën e Kavalishensës, ndërsa pjesa tjetër kanë marrë hyrje me qira apo janë streuar tek të afërm. Për banorët e këtij pallati tërmeti së shtunës krijoi një situatë të frikshme. Edmondi banon në katin e 6, ai tregoi për Top Channel të merrin që përjetojnë në momentin e parë që ra tërmeti. Ka qenë një të merë për gjithë, sidomos kur shikoj fëmijët dhe pleq që ishin në një gjendje shoku. Kemi arritur duke zbritur në përshkallë, duke ecur e binin plasarritjet, sa zbrisin poshtë më shumë, edhe këtu ke hyrja kur kaluan poshtë, tërmeti ty të dha goditjen fatale me që i shpërtheu muret, ajo pluri dhe tymi na mbuloi. Për këtë pallat, Bashkia Durrës ka çuar grupin e inxhinierëve që kryen verifikimet e dëmeve. Ata i kanë premtuar banorëve se puna do të fillojë me këtë pallat për shkak të gjendjes urgjente. Na dhënë llafin që do fillojmë sa më shpejt dhe duke parë që ishte emergjente dhe prioritet do fillojë që këtej. Pallati i cili ndodhet përballë pistës Iliria është ndërtuar në vitin 2010, ndërsa vitin e kaluar banorët kishin marrë hipotekën. I gjithë objekti ka 85 apartamente, shumica e tyre që shfrytëzohen për gjatë sezonit veror ose janë blerë nga emigrantët. Edhe për ta, situata është shqetësuese dhe duhet të presin që pas verifikimeve të fillojë rekonstruksioni i pallatit. Ndërkohë ekspertët e ndërtimit thonë se tërmeti së shtunës testoi cilësinë e banesave në vend, megjithse ato rezistuan. Zëvendës dekani i Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit thotë në një intervistë për Top Channel se lëkundjet nxorën në dukje edhe defektet në ndërtim. Ndjekim Alma Demiran. Tërmeti i 21 shtatorit, ndonse nuk konsiderohet i për masave të mëdha nga sismologët, shërbeu edhe si një test për cilësinë e ndërtimeve në Tiranë dhe jo vetëm. Relativisht lexuam që cilësia e ndërtimit është e mirë. Do të thotë edhe nga pikpamja e projektuarit edhe nga pikpamja e të ndërtuarit. Por kjo nuk do të thotë që ky test, si ndonjëherë mund ta lexojmë që e kaluam me sukses, edhe me që e kaloi me sukses ky test, do të thotë që ne jemi të siguruar. Por ky tërmet nxori në dukje edhe problemet të ndërtimit në ato pallate ku u dëmtua struktura, ku në disa raste fajin e ka projektuesi ose investitori i cili përdor materiale ndërtimi të një cilësie të dobët. Për të mos folur më pas për ndërtime të viteve 90-2000, kryesisht në zonat rurale, të cilat janë ndërtuar pa projektues, por bazuar në eksperjenca ustallarësh. Vërejmë që ka struktura që janë të brishta dhe jo të mjaftueshme për të rezistuar ngjarjeve të ardhshme. Neglizhuar apo mosvëmendje mund të ketë jo vetëm ndërtuesi, po që nga investitori që nuk ka porositur që të realizojë projekt, mund të ketë raste që dhe projektet të mos jenë në nivelin e duhur. Por Serana i evidentoi një problem ende më të madh në fushën e ndërtimit. Sipas tij, projektuesit shqiptar përdorin ende kode të projektimit të viteve 1989, shumë larg kodeve që përdoren në ndërtim nga vendet europiane, pasi ato duhet të ndryshojnë çdo 5 vjet, duke qenë se avancon teknologjia e materialeve të ndërtimit apo dhe kushtet e sigurisë për objekte të larta. Në përpjekje për t'i rinovuar, ka plot projekte dhe programe dhe institucione që janë marrë vit mbas viti si për të përshtatur eurokodet në kushtet e projektimit. Megjithatë, ato nuk kanë mbritur të finalizohen, të legalizohen dhe të bëhen ligj në fuqi. Ndërkaq, ndryshe nga sa ndodh në vende të ndryshme të botës, Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit nuk përfshihet sa duhet si institucion në ndërtim, por vetëm pedagogët e tij kontraktohen në mënyrë private. Dhe shqiptarët kujdesen më së shumti për makinat se sa për banesat, ndërsa automjetet janë pothuajse të gjitha të siguruara, shtëpit, pasuria më e madhe që kanë nuk janë të siguruara. Tërmeti i 21 shtatorit zbuloi se vetëm 5% e banesave kanë sigurim në rast të dëmtimi. Tërmeti forti i 21 shtatorit dhe të tjerët që e pasuan nxorën në pa një të dhëna pak pozitive, vetëm 5% e banesave në Shqipëri janë të siguruara. Klajti Qitozi, drejtori i përgjithshëm i kompanisë së sigurimeve Sigma Inter Albania, pjesë e Vienna Insurance Group, thotë se shqiptarët më shumë kujdesen për automjetet se sa për shtëpitë e tyre. Sipas tij, sigurimi i pronës ka kosto mjaft të ulët, ndërkohë që garanton zhdëmtimet nga fatkeqësitë natyrore. Primi i sigurimit është shumë i ulët, pra pagesa që bëhet për këto raste, që është rreth 0,1% e vlerës së apartamentit,
Dhe po të marrim një shembull konkret, një apartament 50.000 euro nuk kushton më shumë se sa 50 euro për sigurimin e tij në vit. Këtu përfshihet edhe 15.000 euro pajisje dhe orendi që janë. Edhe nga tërmeti i fundit ka pasur shtëpi dhe bizneset e siguruara që janë prekur, dëmet e të cilave do të mbulohen nga Sigma Inter Albania. Aktualisht një pjesë e klientëve që janë të siguruar, po trajtohen nga ana jon, janë rreth 25 biznese të cilët kanë pësuar dëme dhe 20 banesa, apartamente që janë të dëmtuara. Zoti Gjitozi mbështet ngritjen e një skeme kombëtare për sigurimin nga fatkeqësitë. Ai thotë se kapacitetet financiare për të mbuluar dëme masive janë, ndërkohë që primet e sigurimit për familjet e varfra duhet të mbulohen nga qeveria. Mund të ketë shumë familje që nuk mund ta përballojnë ndoshta dhe 50 euro në vit primin e sigurimit. Atëherë unë them që qeveria ta kompensojë për këtë prim sigurimi. Shkojmë në Kosovë, ku nisi zyrtarisht fushata 10 ditore për zgjedhjet parlamentare të 6 shtatorit. Kandidatët për kryeministër të koalicioneve dhe partive bën premtimet e para dhe kërkuan votën e zgjedhësve, ndërkohë ra në sy se ndryshe nga zgjedhjet e mëparshme, askush nuk e përmendi liberalizimin e vizave. Ndjekim Alberta Hashanin. Subjektet politike kanë rinisur përpjekjet për t'i bindur qytetarët që të votojnë për ta. Lëvizja Vetëvendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës, tubimin hapës të fushatës zgjedhore, e ka nisur nga qyteti ndari Mitrovicës. Parimi i qeverisës së tyre thuhet të jetë luftimi i korrupsionit. Vovën në tender e në licenca, në spitale e në shkolla, blen shtëpia, makina e u bën multimilioner në kurriz të qytetarëve të varfër. Këta lider nuk na duhen. Ne e gjithë duhet të bëhemi bashkë. Të mos ketë ndarje, por bashkim në vizionin ton për të ndërtuar të ardhmen. Të ardhmen e një Kosovë pa korrupsion e pa nepotizëm, me shanca të barabarta për të gjithë. Lidhja Demokratike e Kosovës e koalicioni nis me AKR, fushatën e nisën nga Prishtina, ndërsa koalicioni tjetër AKPST nga Suhareka. Ramosh, po na ja fillojnë fushatës të mërkurën. Nuk ka kuptim me nis fushatën pa ty në Theran. Dhe më tha, s'kem qare pa shku, shpend, për shkak se kur s'po jem aty, senet kësia po ndodhin për Kosovën. E cilë o dalimi jonë me ta? Dalimi jonë me ta është se nuk ka asë një gjama të shajt për një njeri se familja. E kur e ka lip Kosovën, ne kemi sakrifiku familjen për të shërbyer Kosovës. Me një program që fokusohet në interesat vitale të qytetarëve të vendit tonë, të zhvilluar ekonomikisht, me shanse të barabarta për secilin prej jush, me drejtësi për të gjithë, me shëndetësi dhe edukim cilësor. Por dallim nga çdo fushat tjetër zgjedhore në të cilën liberalizimi i vizave ishte ndër premtimet kyçe elektorale, tash as që po përmendet. Alberta Hashani, Top Channel, Prishtinë. Konfirmohet biseda e Donald Trump dhe presidentit të Ukrainës, të cilit shefi shtëpisë së Bardhë kërkon të hetojë kandidatin demokrat për president Joe Biden, nëse ka ndërhyrë për të mbyllur çështjen për një kompani që kishte punësuar djalin e tij. Për këtë histori, demokratët amerikanë kanë nisur edhe procedurat për shkarkimin e presidentit. Shtëpia e Bardhë publikoi detajet e bisedës telefonike mes presidentit Donald Trump dhe homologut të tij Ukrainas, që nxiti hetimet për shkarkimin e kreut të administratës amerikane. Ato tregojnë se Trump ka kërkuar vërtet Volodymyr Zelenskit në 25 korrik që të hetojë kandidatin demokrat Joe Biden, djali të cilit pati punuar për një firmë ukrainase e gazi. Më herët presidenti amerikan kishte premtuar një zbardhje të plotë, të deklasifikuar dhe të pareduktuar të bisedës që nxiti demokratët të kërkojnë impeachmentin e tij. Trump dëgjohet aty duke i thënë Zelenskit se si Biden, si zëvendës presidenti SBA-s, kishte lobuar në 2016 që Ukraina të pezullonte kryeprokurorin e saj, Viktor Shokin. Zyra e Shokin, sipas tij, kishte hapur një hetim ndaj Burismas, një kompani e gazit natyror, në të cilën Hunter Biden ishte antar bordi. Ka shumë fjalë për djalin e Biden, ka thënë Trump, duke shtuar se thuhet që Biden i ndaloi ndjekjen penale dhe se shumë njerëz duan të dinë se çfarë ka ndodhur, ndaj çdo gjë që mund të bëni me prokurorin e përgjithshëm do të ishte shkëlqyeshme, ka shtuar ai.
Të dhënat për këtë bisedë dolën nga një informator dhe bën që një val ligjvënësish demokrat të njoftonin mbështetjen për procesin e shkarkimit të presidentit nëpërmjet hetimit në Kongres. Ligjvënësit demokrat thonë se kjo është një krizë e sigurisë kombëtare që duhet të shqetësojë të gjithë amerikanët, megjithse shumica e tyre nuk e mbështesin procesin e shkarkimit. Deputetët britanikë u rikthyen në parlament pas vendimit të gjykatës së lartë, ndërsa poshtojnë zërat për dorëheqjen e kryeministrit Boris Johnson. Kryeministri britanik Boris Johnson po lufton për mbijetesë politike pas vendimit të gjykatës së lartë të Britanisë që e shpalli të paligjshme lëvizjen e tij për pezullimin e parlamentit. Ligjvënësit u rikthyen sot atje ndërsa poshtohen thirrjet për dorëheqjen e Johnsonit. Gazetat europiane përshkruajnë vendimin e gjykatës si një goditje monumentale për shefin e ekzekutivit britanik, të cilin disa prej tyre e cilësojnë si të paskrupullt, autokrat dhe të pandershëm. Gjermania Ditsajt tha se është koha që Johnsoni të jap dorëheqjen. Fatkeqësisht ai e ka treguar në disa raste gjatë muajve të fundit se ligji dhe rendi nuk përbëjnë asnjë interes për të, shkruan gazeta. Die Welt shtron pyetjen se si mund të vazhdojë Johnsoni të drejtojë qeverinë e tij të pakicës, kur u diskredituar nga gjykata e lartë. Britania pritet të shkëputet nga BE-ja në 31 tetor, ndonse ky proces tani është bërë edhe më i paqartë. David Henning nga Qendra Europiane për Politikat Ekonomike Ndërkombëtare nuk mendon se Johnsoni do ta jap dorëheqjen, por thotë se nuk është gjithashtu çudi që javët e ardhshme të ketë ndonjë mocion mosbesimi ndaj qeverisë.